Tre ditë më parë në Loroborigj kombëtarja e Shqipërisë do turprohej me një humbje 0-4 ndaj Skocisë, por krejt ndryshe ka ndodhur me kombëtarin U21. Në ndeshjen e lytur po në këtë stadium ndaj Maltës, ajo ka fituar me rezultatin 3-2. Ndonse ka qenë një miqësore, sigurisht ja ka vlerësuar trajneri Bushi, por duhet thënë se protagonisti kryesor i këtij suksesi ka qenë një shkodran, pikërisht sulmuesi Rubin Hebaj, që ka shënuar 2 gola përcaktues. Takimi në fakt ka nisur mirë për ekipin tonë, që ka shënuar një gol shumë të bukur me atë të Shaftit, por më pas kanë qenë maltezët që kanë barazuar. Pjesa e parë do mbylloi me rezultatin 1-1, ndërkohë që në ka qenë sërish Malta që ka shënuar duke kaluar në avantazh. Por ky avantazh ka zgjatur vetëm pak sepse Shqipëria U21 ka fituar një 11 metër që është kthyer në gol nga Hebaj. Në minutën 97 ndërkohë ka qenë sërish sulmuesi Shkodran që ka shënuar dhe golin e tretë dhe të fundit të kësaj ndeshje duke i dhënë fitoren ekipit ton kombëtar. Vet Hebaj në një prononcim për media pas ndeshjes ka deklaruar se stadiumi Loroborigj ka sjell fat, meqë bëhet fjalë për një rikthim në shtëpinë e tij. Si fitore vetëm kanë shtje po ato dy golat sikur na zbehen pak ato sepse ne menduam pak më të lehtë Maltën, ndeshën e parë fituam 2-0 dhe e besonin pa fitoren, po ato dy gola na zbehen pak gjithsesi në fund triumfuam. Kjo gjatësi për mua ishte si një kthim në shtëpi, u ndjeva shumë mirë dhe besoja që do bëja mirë dhe do ashtu ndodhi. Shpresoj ti të kthesh sa ina, kupton, se di tash do mundohem edhe të Partizanit bëj sa më mirë, që noi sa më shumë gola dhe le të themi të kthehem ai Hebaj që kam qenë. Fakti që në dy ndeshjet me këtë kombëtar Hebaj ka shënuar 3 gola është një tregues i një gjendje të mirë sportive, ndonse tek Partizani ka patur pak hapësirë kohët e fundit. Gjithsesi kemi të bëjmë me një sulmues që premton shumë për të ardhmen sepse është vetëm 20 vjeç.